Dasma është celebrimi i dashurisë, është festë, ku mblidhet fisi dhe fqinjët. Të ftuarit ulen në vendet e caktuara dhe dasma fillon. Një program me 50 materiale të përzgjedhura nga maestro Lorenc Radovani, që nisi me këngën e njohjes së çiftit, më pas me atë të fejesës, për të përfunduar me këngët e dasmës shkodrane. Nuk e kam parë ceremonialin e dasmës si një aheng ose si një cikël i mbyllur, një shërbesë, po i them për atë ditë, por e kam parë si një ngjarje kulturore, ku gjithçka më mirë kishte komuniteti shpalosej aty. Mua më kujtohet voglia ime kur shkonim nëpër rrugica, ku kishte dasma dhe rrinim me orë të tana për të dëgjuar orkestrën, për të marrë këtë informacion, cilin ia dhuruam edhe sot publikut këtu. Kamën e parë do ta vëmë pikërisht në këto argumente, pikërisht në këto materiale, në këtë taban, në këtë traditë, sepse të gjithë duan. Edhe një huaj që vjen në Shkodër nuk ka nevojë të servirim një këngë amerikane, fjala bie, apo një këngë franceze, ai vjen për të dëgjuar diçka të vendit. Këngëtarët e rinj dhe muzikantët përcollën një atmosferë të veçantë, ku nuk mungoi dhe humori. Unë jam martu i herë, por u vesha si donër sepse kam qef që me rikujtuar herë që jam martu, por u vesha se u do të më u vesh dikush. Sikur të kisha sot dasmën tame, cilën këngë do kënoshe në dasmën tame? Prej këtyne këngëve që ke kënu sot. Po, shpresoj që për mu pas ka kenë kismet. Ideja ishte që me bë tamam dasëm, se që na kishte marrë malli, se dhe prej kësaj situatë na ka bë i fije në pak të izolum. Për mu, Tortullesha e kam pikë dokt edhe ka kohë që kam dasht me e knu. Do me thënë, e kam pas shumë, gjithmonë shumë qef, edhe më erdhi momenti e knova. Unë jam një fan i këngëve të vjetra shkodrane, kështu që për unë për veti unë ndjeva mirë, por besoj edhe grupi është ndjerë shumë mirë. Spektatorët e mbritur edhe nga qytetet të tjera e shijuan këtë dasëm të improvizuar. Kemi bërë shumë bashkë kushi korçarët me shkodranët, kështu që pa dyshim e kam shumë. Koncerti një trashëgimi të parëve tanë me tematikën dasma u organizua dhe për nderim të kompozitorëve që kanë mbajtur gjallë traditën shkodrane. Ja,